të nderuar familje të dëshmorëve dhe martirëve, të nderuar shoqata të dalë nga lufta dhe ju shumë të nderuar mysafir pjesëtar të TMK-s, SHPK-s, Unikut, Kforit, ju dëshirojmë mirë se ardhje. Më lejoni të shpalos një histori të shkurtër të fshatit për periudhën e luftës 1998-99. Që në krismat e para të pushës e komandantit legjendar Andem Jashari në drenisën më 1998, edhe në vrim filluan në vizit për organizimin e UÇK-s. Këto lovizje startojnë në shtëpinë e Seladi Shabanajt, ku në këtë shtëpi janë bërë përgatitjet dhe janë bërë koordinime strategjike dhe funksionale të ushtrisë lumtare të Kosovës për erën e vrinit. Si rëdhoj dhe si vazhdimi punës që është bërë në shtëpinë e Seladi Shabanajt, pikërisht më 26 shëshorë të vitin 1998, në shtëpinë e Seladin Kryeziut në Marsi të Vrinjë dhe zyrtarisht është bërë emërimi i Remzi Ademajt si komandant Petriti. Si dhe është bërë themelimi i njësitit Petriti, njësitit cilë dhe të bërë barën në organizimit për të gjithë rajonë e prizenet e në veçanti në rajonë e Vrinjët. Me konstruimin e njësitit dhe mërën dhe tyra nga anë antarëve të partë të këti njësitit, filluan edhe organizimet dhe ndarja dhe tyrave ushtarake. Me ndarjen e dhe tyra dhe rritjen e përdishme të UÇK-s, në këtë anë ushtua nevoja e vendosis e ushtris në për objektet të cilët u caktuan nga komanda e atashme UÇK-s. Nga të tyra që e bën u dhesin e të tyrën të kompanis u bën Seladin Shabanaj, një barë shumë e rënd i mbeti edhe malsis të Vrinit. Tani më dihet se shtabi i komandës e UÇK-s u caktua një shkov, ndërsa në malsin e Vrinit është vendosë shtabi i logistikës në shtëpi të Sabit Punikut. Në kuadrët të logistikës është formua shkolla e regrutve të rinë të ushtrisë lindore të Kosovës e në shtëpinë e Les Betulla Punikut. Pastaj, për arsye strategjike, është transferuar në shtëpinë e Fehim Xhelil Ajgerajt. Në këtë shkollë të regrutve janë stërvitur 4 gjenerata, ku grupi i parë ka filluar me 8 korrik të vitit 1998. Çdo grup numëronte 20 ushtarë, që do të thotë se rreth 80 ushtarë të ushtrisë lindore të Kosovës janë stërvitur në këtë shkollë dhe mbi 200 kandidatë të tjerë kanë pritur në radhë për të stërvitje. Është shumë i rëndësishëm fakti se në kuadrët të logjistikës për shtabin lokal të rajonit të Prizrenit, spitali ushtarak ka qenë po në Malsinë e Vrinit, pikërisht në shtëpinë e Haxhi Mestan Ajgerajt, spitali i cili ka shërbyer për nevojat ushtarake të ushtarëve të UÇK-s, por njëkohësisht edhe për shumë ushtarë të tjerë nga zona tjera të Kosovës. Dihet se Vrinja është shumë afër kufirit me Shqipërinë dhe kur kihet parasysh fakti se lëvizja shumë ushtarëve nga zona të ndryshme është bërë po në këtë anë. Gjithashtu në kuadrët të logjistikës funksionoi edhe kuzhina ushtarake dhe vendodhja e saj ishte në shtëpinë e Nezhmidin Hysen Ajgerajt. Në këtë kohë, po në Marsi të Vrinit ka funksionuar edhe fura për nevojat ushtarake, ku ka qenë vendosur në shtëpinë e Demir Faris Ponikut. Vlen të theksohet në këtë rast se shtëpia e Shefshet Haki Ponikut është saktuar për shtab të mbrojtjes civile. Pas shpalljes së zonës së lirë të Vrinit, okupatori sërb filloi provokimet e para kundër ushtarëve të UÇK-s që mbrojnë pikat e tyre. Do të kujtojmë këtu 16 korrikën e vitit 1998, kur policia dhe ushtria sërbe jam synë zonës sonë. Me kundërpërgjigje të fuqishme të ushtrisë të UÇK-s, forcat sërbe u kthyen të humbura, sidomos në pikën e ushtarëve të Proni i Arbërisë. Po këtë ditë në Prizren nga policia sërbe arrestohet mjeku Afrim Mavdaj me 16 korrik të vitin 1998, i cili disa muaj rresht vujt i burgjev sërbe në akuzën se kishte tentuar të themelon të spitalin ushtarak. Vetëm e ndëryrët të shëshatës së mjeku pa kufin nga Evropa, me në krye ish administratorin zotin Bernard Kushner, lirohet me 22 vjetor të vitin 1998. Nata 15 gushtit i të ishte e komshme për banorët e Vrinit, e sidomos për ushtarët të UÇK-s. Rënja eroike e komandant Petritit, Remzi Ademajt, ishte një humbje e madhe për të gjithë ushtarët dhe ushtarakët e kësaj zone e më gjërë. Vetëm një ditë më vonë, pra me 16 gusht të vitin 1998 në Malsi të Vrinit, me ndërimit të lartë a ushtarake u varas komandanti Remzi Ademaj Petrit Kodra. Fillimi ofenzive së madhe sërbe kundër zonës së lirë të Vrinit, përkish me 1 deri me 6 shtator të vitit 1998, një cilë luftë më përgjashme që është zhvilluar gjatë historisë së kësaj jane. Me këtë duhet të them se edhe në Malsinë e Vrinit flakët e luftës solën shumë plak e gjak. Me një shtator nga granatës së sërbe në këtë fshat vritit voglushi 5 vjeçar Arlind Avdi Kryziu, si dhe plagosat e ama ti. Kjo në jetë të kuptojmë se në Malsinë e Vrinit, por edhe më gjërë në Vrinë, ushtëria sërbe nuk ushtëseu edhe popullatën civile.
ndërsa një ditë më vonë, kur edhe ushtria serbe sulmon me komsorin drejt mallësisë së Vrinit në lagjen e Epërme, as në rezistencën që e ngriti Nesim Krasniqi si dhe Bajram Thaçi. Dëshmitarët okular, por edhe dëshmitë në vendin e ngjajës vërtetojnë se këta dy dëshmorë kishin luftuar gjerë Saran herokisht. Nga humbjet që i patën forca serbe, vetëm në lagje më poshtë i vrasin dhe i masakrojnë plesht. Mursel Halilaj, Skënder Skënderaj, Ogush Kurizion. Qezin Ponikun. A shumë i rastishëm fakti se po në këtë ditë në mbarësitë të Vrinit nga forca serbe u zunë Europë edhe 14 pleq e plakat të cilet për gjatë gjithë kohës sa zgjati ofenziva u përdorën si mburoje në rast të ndonjë sulmi nga UÇK-ja. Po gjatë tyre ditëve të ofenzivës pati edhe mjaft të lënduar, si Sadri Kryziu, Merita Kryziu, Lendita Kryziu, Anife Kryziu, Gzim, Shala, Florida, Ajgeraj e shumë të tjerë. Ndjekit dhe ushtarve të UÇK-s vazhduan edhe pas mbarimit të ofenzivës. Kështu pikërisht me 7 shtatorë të vitit 1998, në shtëpinë e tyre në Prizren nga barbarët sërb u vran Astret Suleman Puniku, që kishte qenë ushtar shëmbullor, i cili dha kontribut shumë të shmuar në menimin e rrugës Prizren Mallësia e Vrinit. Dhe djalin e vëllait të tij, Arsim Ramadan Puniku, i lindur me 1979, student në Universitetin e Prishtinës, i cili gjatë gjithë kohës së luftës kishte shërbyer si teknik medicinal në spitalin ushtarak në Mallësinë e Vrinit. Pas ofenzivës shtatore, Mallësia e Vrinit i ngjante Vukovarit të Kroacisë. Nuk ishte shtëpi në këmbë, po sogjaqeve që jepnin të kuptonin se këtu jeta do të vazhdonte. Edhe vërtet ajo vazhdoi për të kaluar dimnin e rënd të luftës. Siç dihet në atë kohë është djegur edhe shkolla e fshatit. Por më njëherë, pas përfundimit të ofenzivës filloi sanimi i disa shtëpive, të cilat u kthyen në shkolla dhe mësimi vazhdoi. Pika jonë e trajtës është lufta, ajo po vazhdonte. Dhe pranvera që erdhi solle prap luftë, prap beteja 11 marsit, pran verës së kuqe në Vrinj nuk harrohet kur. Beteja më e përgjithshme u zhvillua në Eshkov mes ushtarëve të UÇK-s përkatësisht njësi speciale dhe forcave armike serbe. Edhe kjo betejë nuk mund të përmbledhet me pak fjalë, por është një pjesë dhe me ngjarje tjera që u zhvilluan ditë nëpër fshatat të Vrinjit. Nga forcat armike ishte përdorur strategjia e njëjtë si ajo shtatorë kundër fshatrave të Vrinjit. Atë ditë popullata civile e fshatit Mallësia e Vrinit ishte larguar në turm nga fshati në drejtim të fshatit Arbri. Ajo turm me popullata civile rrethohet dhe ndalohet nga forca serbe në vendin e quajtur te Lugu i Dardhave, ku maltretohen dhe rran shumë banorë të fshatit. Nga kjo turm e popullatës banorë serb e ndajnë Bali Avden, të cilën e drejtojnë në drejtim të fshatit. Nga kjo datë, pra 11 mars të vitit 1999, Bali Shimal Avden nga Mallësia e Vrinit është dukur pa gjurmë. Mallësia e Vrinit pati ushtarë gjithandej Kosovës, por edhe shumë të kthyer nga mërgimi. Për të vërtetuar këto dy elemente që u than, më 11 maj të vitit 1999 në luftën e Kosharës plagoset të rënd ushtari i UÇK-s Florim Shefket Kryziu, tani invalid i luftës. Betejat e nisilët të UÇK-s do të vazhdojnë siç do të vazhdojnë edhe sulmet e natës kundër forcave serbe, ndërsa krimet serbe kundër popullatës civile së ndaleshin. Dita 26 majit në lagjën e Tusuzit do të vinë komshme. A ditë në këtë lagje u vranë rreth 30 civil dhe dihet se në këtë lagje një pjesë bukur e madhe janë ish banorë të Mallësisë së Vrinit. Në mesin e këtyre martirëve të masakrës së Tusuzit ishin edhe Xhemali Alil Poniku, Recep Misin Maçkaj, Fazile Bajram Maçkaj ishte Metmeta psikofizike. Fazile ishte e motra dëshmojës të Vler Maçkaj, i cili vetëm 5 ditë më vonë ra erokish në Korozhuk, mbi pashtrik në luftë për prishjen e kufirit shqiptare. Pra, Selver Maçkaj, lindin më 1966 në Mallësinë e Vrinit, ishte ushtari brigadës 128-107 të zonës së operative të pashtrikut. Si vullnetar ishte kthyer nga mërgimi dhe ishte përgjigjur thirrjes së atdheut dhe luftës fillimtare. Ai ra erokisht pak ditë para se të agonte rrezja lirisë përkatësisht më 31 maj të vitit 1999. Si shtash më lartë themelimin i Sidi Petriti u bë këtu në Mallësinë e Vrinit, ndërsa dhe flamuri i parë në Kosovën e Lirë për rajon e Prizrenit u ngrit po në këtë fshat në Mallësinë e Vrinit në minarin xhamisë të fshatit nga ushtarët Fazli Shala dhe Astrit Mehmetaj, e tjerë, ushtarë të brigadën 125 që vepronte në Vrin. Pra, si shihet nga kjo, nga këto dy elemente Mallësia e Vrinit dha kontribut shumë të çmueshëm gjatë luftës për shërim. Pra, Mallësia e Vrinit i dha luftës 14 martirë dhe dëshmorë që kap numrin më të madh të vrarëve ndër fshatet e Vrinit.
Kjo ishte historik i shkurtit, fshatit pra kështu nëma të këshillë organizativ. Falënderoj këshillën organizativ të fshatit, asociacione veteranëve të luftës, së është e ishën imtarët Kosovës në Prizren, rinjën e fshatit të gjithë mërgjimtarët që ndibuhen në ngritin e lëvitajt. Falënderoj. Në tutje programin. Biografinë e dëshmorit Selver Maçkaj, për para jush do të asjel në shatë shala. Selver Bajram Maçkaj. Janari i vitit 1967, fshatin Malsi të Vrinit e padveshur me pepkun e bardhë. I bardhë ishte dhe vitin e tërsi, nga se pikrisht më 4 janar të këti viti u lind kytrin i Malsis. Për herë të parë, pas 12 vitesh të gjata e të helmuara në pritje për bab Bajramin dhe nën Selvishan. Sa po filloj i hapa dhe parat jetës dhe fëmirisë të ti, frimëzimin e mori po nga kjo malësi eroike, ku pas 2 viteve familja për një të ardhme më të mirë kaloi në qytetin e Prizrenit. Në vitin 1973-74, Selveri filloj mësimet në shkollën fillore Mustafa Bakiu dhe më pas në Fadili Sari, duke i mbaruar 8 vite me sukses të shkëlqyshëm, ku ja plotësoi dëshirën e prindërve. Mirpo, për fat të tij, edhe të gjithë shqiptarëve, koha filloi të keqësoj, edhe më shumë, me burgimet pafashme, me rrafje, maltretime, edhe çfarë tjetër jo. Në mars të vitit 1989, kur Serbia i suprimoi të gjitha të drejta tona, Selveri me shumë shok mori rrugën për çlirimin e Atdheut. Edhe pse familja e priste shtyllën e shtëpisë, por Selveri u bë shtylla Atdheut. Dhe më 25 dhjetor të vitit 1990, bashkë me patriotë të tjerë, u regjistrua në sektorin politik e ushtarak. Dhe po me këta shok të idealit kombëtar, bëri betimin ushtarak në fshatin Ashec, ku më vonë u zgjodh shef i ndërlidhjes ajrore për njësi kuelile në qytetin e Prizrenit dhe fshatrave të Vrinit me pseudonimin Pesnik Prizreni. E zgjodhi këtë emër dhe mbrojti me krenari pesën për qytetin e Prizrenit, fshatrave të Vrinit dhe tërë Kosovës. Që nga kjo kohë Selveri nuk undon nga aktiviteti. Prej viteve 90-ta pati fatin të kaloj në Perëndim, ku kishte punuar për të siguruar familjen. Lufta pat filluar, vrasjet nuk ishin të ndalur. Në Kosovë bëi kasapane e vërtet. Si mund të qëndrej njeriu pak i shëndosh që ishte pa ju bashkuar rradhe të ushtrisë lindtare të Kosovës? Jo, edhe po të jetë njeriu 99 kodra larga të dheut, dashuria për t'i dalë zotat të dheut të sjellë si vetima mu në qirin e mëmë dheut. Dhe më 17 prill të vitit 1999, Selveri arriti në Durrës me shumë shok, veshi uniformën dhe më arë më dorë unë i shtresë qlirimit Kosovës. Jeta është e ëmbël, gjithë kush e do, e dim që kushton shtrenjët, por trimat se deshen jetën e gjatë e pavlerë, por e deshen që të vdesin si shqiptarë me ndirë, deshen që kur të mas shëmën toka kur ata kalej, deshen që si të vërtet të vdesin e në zemër të poblit të jetaj. Vlen të dhesohet luftimet e 25 majt të vitit 1999 kundër ordhive serbe, ku Serberi bëri një luft të ashpër në operacionin Shiqeta, me qka armikut ju shkaktuan dëmet të mëdha. Ndërkaq, në shenja të marje, Selverit dhe të tjerve ja do që shtëpi, pa kur syrë gra, fëmi e të endiketuar. A dit, lagjën e trimave e kishte përfshirë ersire vërtet, qjeli duke i tymosur nga shtëpit e djegura, ndërsa gjakuj të pafashme lumonte nga masakrat e bëndave sërbe. Komandant Selveri ishte trënditur nga ngjarjet e lagjës së tij,
por e dinte shumë mirë se armikut duhet të reguar vetëm krykën e pushkës. Mori një sun të fuqishëm ku i shkunin gurët e kufirit shqiptar o shqiptar në Grozhu, që kishin rënjë të thella. To rënjë u itën në qakun e dëshmorve, ku pas 6 ditë luftime të pandërprera. Më 31 maj 1999, në këtë betejë të lavdishme bie heroikisht për mos ndegur kur. Luftëtari i lirisë, trimi i kësaj treve, shefi i ndërlidhjes ajrore, Selver Bajram Maçkaj, së bashku me shokë, kjo përmendore që sot po përurohet, do ta mbajmë të gjallë kujtimin për këtë dëshmor dhe vepra patriotike e këtyre trimave të Kosovës një heri do të jetë dëshmi për prezat që do të vinë, që kur të mos undoj i huaj mbi këto troje, i përjetëshëm qoftë kujtimi i dëshmorëve e pa harruar mundi dhe djersa mërkimtarve dhe veprimtarve të Kosovës. Lavdi të gjithë atyre që ranë përshërimin e Kosovës. Faleminderit.